Një familje në kërkim të zvërtetës së internimit të saj, por tashmë edhe prej 16 vitesh edhe në kërkim të djalit të tyre Aleksandër Markut. Një baba general, kujtimet e vetme të të cilit janë një bibliotekë pa fund, e përbërë nga një literaturë ruse, libra artistik dhe sende kristali me vlerat e jashtë të zakonshme, në të cilat gjendet i këdhëndur emri i tij. Nga ana tjetër, një nën në agoni, e cila përshpërit shpesher me bijat e saj djalin e tyre të humbur. Ishte viti 1991, kur Aleksandri mori një vendim, atë të largimit nga Shqipëria. Unë i thash dëgjoti, mos ik. Me det, sepse ishte koha që po zbarkonin të gjithë me gomone, me trar, kush të mund të për një Itali, se mbytesh, i thash unë. Do t'ik, i tha. Pas pritjes së gjatë, familja filloi të shqetësoj. Brenda vetës, Svetlana besonte se Aleksandri mund të kishte ikur. Menjëherë, Svetlana shkon në fshatin Hoxhar e Re dhe takon një mik të familjes, nga ku merr vesh hollësitë e largimit të djemve. Më thot mua, thot, i kam përcjell vet. Kam tentuar, thot, dy javë të ikin. Shiu ishte qamet, vini me sy të skuqur dhe nuk e çanin dot detin, thot. Mas ditën e 13-s, u hap koha qielli, thot, për mrekulli dhe s'kishte asnjë re në horizont. Edhe u nisën, tha. Dy motrat e Aleksandrit, Rita dhe Svetlana, janë të vetme që kujdesin për nënën e tyre. Kujtojnë me mall Sandrin dhe karakterin e tij si vllai i tyre i madh. Bënte shumë për shokët, për shoqërinë, sa unë i thosha ti haron shtëpinë. Motrat nuk dinë ç'i thon nënës, e cila lëngon në shtrat dhe kërkon për të pasur pranë saj në ditët e pleqërisë Aleksandrin. Të dërgoj një fotografi dhe dy radhë letër për mamën e tij.